Është transferuar te burgu i të miturve në Kavaj, 14 vjeçari arrestuar si autori i vrasjes së Martin Canit, më 18 nëntor, pak metra larg shkollës së tyre Fanoli. I mituri pritet të merret në pyetje sërish, ndërsa Thika është dërguar në laborator për t'i nënshtruar ekspertizës. Ende nuk dihet ekspertiza e vdekjes së Martinit, i cili mori një goditje me thikë në zemër dhe gjithashtu ende e panjohur, është dhe ekspertiza e plagosurit, që fakton ose është goditur me një thikë apo me dy thika të ndryshme. Ndërkohë gjatë ditës mësohet se është dorëzuar në polici i mituri, i cili u akuzua nga babai i shokut të Martinit, që ndodhet i plagosur në spital si autori i dytë ngjarjes. I mituri që u dorëzua në polici nga babai i tij ka dhënë dëshminë në praninë të psikologes. Sipas burimeve, i mituri, shok i autorit të dyshuar, ka treguar se kishte rol për të ndarë palët, por pasi u godit me grusht u largua nga vendngjarja. Autori i vrasjes së 14 vjeçarit, Martin Cani, deri këtë të martë ndodhej në një spital privat prej ditës së ngjarjes, aty ku dhe ju komunikua masa e sigurisë arrest me burg.